Prej më shumë se 20 vitesh, në qytetin e Lezhës, ushtron aktivitetin e saj të përpunimit dhe konservimit të peshkut fabrika Eurofish, e cila e eksporton këtë produkt cilësor në tregjet ndërkombëtare më prestigjioze si në vendet e bashkimit Europian, në Amerikë, Australi, Japoni e Kanada. Mesatarisht këtu, çdo vit përpunohen e eksportohen afër 3.000 ton peshk. Gjatë periudhës së pandemisë, kemi arritur që të mbajmë të gjithë punëtorët në punë, dhe të mos ndërpresim asnjë ditë prodhimin. Edhe për faktin sepse zbatojmë disa standarde ushqimore, mjedisore shumë të larta, të cilat na kërkojnë veshjen e maskave, veshjen e dorezave, dezinfektim të vazhdueshëm të duarve, të këpucëve, veshje një përdorimshe. Të gjitha këto na kanë ndihmuar që të vazhdojmë punën pandërprerje. Punësimi i 400 punëtorëve në këtë fabrikë, kryesisht gra dhe vajza të qytetit të Lezhës dhe zonave përreth, ka ndikuar pozitivisht në uljen e numrit papunëve dhe zbutjen e problemeve sociale në komunitet. Fabrika Eurofish në Lezhë sot është lider në përpunimin dhe konservimin e peshkut në Europë dhe me gjërë ku falë eksperiencës së saj. Punës së stafit drejtues në specializimin e punojësve po dallon për cilësinë dhe standardin e lartë të prodhimit.